5 deputet do të dorzojnë mandatin brënda kësa jave në mënyrë që të hënën të mund të registrojnë si kandidat për kryetar bashkije pra në komisionit qëndror të zgjedhjeve. Partia Socialiste do të sakrifikoj vetëm 2 ligjvënës për të provuar fitoren lokale në Shkodër dhe në Gramsh. Riskun më të math do të marë Benet Beci, i cili për ngulmon të fitoj një bashkit të cilën, socialistet nuk e kanë pasur kur, por largimi ti i risiel në sken i Lirbeqajnë. A i do të marrë nga Komisioni i Qëndrori zgjedeve një bilet për të rikëthyrë në kuvend, sepse është i katërt i mëj votuar i qarkut. Ky rezultat e la atë jashtë parlamentit në vitin 2021, kur be që ju bëj vetë me drejtues politiki pësës, që nuk siguroi dot të ka rigen e ti. Astani nuk është e sigur nëse ishë ministri do të, të rifutet në parlament. Në qarqet politike po diskutohet se një tjetër kandidat e aspiron mandatin dhe a i është kabir fishta që djali i biznesmenit të zonës të hyjë në parlament, duhet që mandatin të refuzojë jo vetë mbeqaj, por edhe pasu e si ti frogjini. Në qarkun shkodër do të kënë ndryshime deputetësh edhe nga partia demokratike. Sali Berisha ka konfirmuar kandidimin e Zef Hiles në vaun e dejes, duke i siguruar një mandat për në parlament, Ludovik Hasanit, teksa Bartë Spahia do të refuzojë mundësin për të ribër deputet në përpjekje për të mbajtur bashkinë. Pëdoja zyrtare mund të kandidoj në malësit të madhe deputeti Ramadan Lika, gjë e cila ende nuk është konfirmuar, por nësë ndodhë, kjo do të rikëtheta në parlament Izmira Ulqinakun. Në Elbasan, vendin e Luciano Boci që po garon për logarit fultores, do të zërë që një gjafa. Socialisi do të kënë deputet të rishë këllqim bularin, i cili i zë vendin Besjan Ajazit që garon për Gramshin. Lërgimi i Belind Këllicit për të garuar për Balerion Velijajt, s'jel prap në kuvend, Aslan Dojanin. Nëse lëbizit për socialistët nuk kanë dojnë do të madhe, prurit e reja nga lista e demokratve lën vend për monitorim se në cilin kamp të të antarsonë ata, nëse selime e berishën apo të kalibea i ku është vula.